Për ndryshe... Një pytje pak provokative. Po. Për mu? Për gjithë. Ora, a ju ka ndodhur që ta shihni një ndonjë kolege të zhveshur? Po, na që punojna me... Shumë më bëne serios. Jo, na që punojna me seriale, a nuk ka diskutim, abdin. Bile qas qenë së këllit dhe tuja që... Na shta mund më të tropuni njeri të culak, po se vrenë. Se po tham, se dvinë 35-6 faqe tekst. Ndodhë që u vënu skenari, ka orë sëtë për sëtë dhe të ka thirë me gjiru se epizodi transmitohet djelen. Dhe është e premte, mara nuk të bjen men, kur gjë përvec se me mësu teksin, se puna jo ndërlidhët në asisoj që po se mësove ti teksin, edhe një 22-3 vetë tjerë nuk kanë mujtë me kryu epizodin. Edhe kur e ki ketë kënë garkes, ma nuk vrenë kur gjë. Kryestesh ndodhë në përgjirime, me pa gjëra tila ku fshin lartuit, unë e këmë tentu me konë shumë i distancum nga këto skena makabre. Po, sigurisht, ne në televizion e kemi zhveshtorën e femrave, e sigurisht kolegët kështu i kemi pa. Ajde, falzana, ta shkështë. Ja, nuk mojë me të reku. Po, më ka rasismi, po. E cilën? Që fështë të pëshefësia. Ta ma shumë kanë kuriozitet se une. Edhe po pytin. Po, hajtë na u përgjishti. Jo, s'ka një pa e marë. Hajmë me farë pytje. Jo, edhe në kërkom marë pjesë në festivale, që me shumë pjesë normal. Ti edhe në prapa skena që shkon të lovi, në një del pa flok, në një pa fustan, në një pa tesha, kështu në e moshku, kështu se... Në ka rastisme, po është, po më ndje shumë gja normale, kër i e pjesë e kësaj. E ti? Kalep të gjithë. Nuk përgjithë, asha. Përgjithë. Vëllë tash njerëzit, prej letë me ndojnë këta. Po ta leo në tjerë përgjithë. Vim kështë të dveshur, për eshkizë. Në fakt, kjo është një pyetje që mua nuk duhet më bëhet fare, sepse është pjesë e punës time. Dhe më thënë, unë dvesh edhe vesh. Kështu që... Po kolegët, se di që do të thuash kolegët nuk kanë pasur rastin të shohë. Përveç e kur kemi shku në plasht, normalisht. Kështu që nuk kam parë. Po edhe në qofë se shohë, nuk më bon për shtypje. Nuk njët, aje. Ato janë këtë culak të më në natë. Në plasht, pjesa më e bukur është kur fillon të gjvishet një femër. Së sa kur e shef me roba banje. Kallë të utët, lukë në mështë. Kallë të utët. Nësit në vërë. E ke pando një virus të veshur. E ku po, vesh e desh. Virus vesh e desh. Kolegët zdim për virusën. Nuk kom po, po ma kujtun tash një farë. Unë e fmi kam qenë atër, nuk e di. Në vitet, 4-5 vjetë i kom po, s'kemi qenë pushim, dhjetë i nulqen. Njëtë në kohë ka qenë edhe gjimnozi i... Shkolle e mesme, bo apo ka qenë drejtor atëherë, edhe unë e kisha hup, në plajë. I ka thonë, dajës e dhe migës këshërne, lullin, ato tri kanë qenë, edhe kisha hupën një 2 orë këmë hupëne. Edhe alarmi o dhonë, alarmi ka hup, një fmi ka hup lulli, kretë shkollat e lujpë lullin, edhe këshim pas gjetë te plajën në distave. Të gjerman. Maraglia, konë gjitha. Në së mojë mërë. Qështë dhjetë Maraglia. Se prof qështë ka ngrej vetë. Po dhe e Maraglia. Si e shku kënej, po e shku anej. Pasherë, jam konë pasherë atërë. Pasherë, po ku ke shku se. Se shkeshën pasorë, po. Dulli vëtë sërë kanë dhja atërë, ka shku anej.